Infektimet javore në vendin tonë për 100.000 banor e kanë kaluar tavanin prej 200 rastesh, duke shkuar në 209 gjatë javës së fundit. Kështu shpreh profesori Silva Bino gjatë konferencës së Komitetit Teknik të Ekspertëve, duke për gjithashtu me dije se rritja më e madhe rasteve vjet re në Tiranë, Durrës dhe Fierë. Nga ana tjetër, vërejmë edhe një rritje të incidencës dy javore, e cila shkon deri në 378 raste për 100.000 banor. Kjo kombinohet edhe me rritjen e shtrimit në spitale, kombinohet edhe me rritjen e numrit të vdekjeve. Incidenca më e lartë vjet re në bashkinë e Sarandës. Shefja shërbimit infektiv në edhe qomo të regoj se në spitale ka të shtruar dhe moshat e reja, ndërsa fasha më e prekur e hospitalizuar është 50 deri në 60 vjeç. Kemi personat të gjithë moshave të shtruar në spital, ku fillon nga mosha 30 vjeçare deri në moshën 90 vjeçare dhe fasha më e prekur e shtruar në spitale është ajo 50-60 vjeçare. Ajo që ka duhet them është që edhe personat që janë në moshë të re, që janë të shtruar në spitale, paraqesin forma të rënduara. Jemi nga të paktat vende që nuk respektojmë siç duhet mbajtjen e maskës në ambientet e jashtme. Shefi urgjencës kombëtare Skënder Brataj tha se edhe bashkitë vogla po dalin me infektime të larta dhe kjo për shkak të lëvizjes së njerëzve. Ajo që na shqetëson është fakti i muajit janar, në një analizë të bërë nga data 1 deri më sot, ku janë rreth 11691 vizita të kryer banesë, nga të cilat 2580 janë vetëm për Covidin dhe në spital kanë përfunduar 1240. Duke marrë parasysh situatën epidemiologjike në vend, ku sipas Komitetit të Ekspertëve vjen si pasojë mosrespektimit të masave në vendin tonë, u mor vendimi që të vijojnë të pezulluara fluturimet me Britaninë e Madhe. Dhe nga ana tjetër, në lidhje me kërkesën e universiteteve që me qëllim në sezonin e provimeve të zhvillon ato nëpër auditore, po punojmë së bashku me Ministrinë e Arsimit për të vlerësuar mundësitë konkrete të këtij realizimi dhe patjetër që do të kemi një vendim të shpejtë, maksimumi deri në fund të kësaj jave. Në fund të konferencës, kryetaria e Komitetit Rakacolli tha se policia ka gjobitur Erman Mamaqin, i cili mbushi sallën plot me njerëz në kundërshtim me masat anti-Covid që ndalojnë grumbullimet me më shumë se 10 persona.